Media prestigjioze angleze BBC I ka kushtuar një artikull Shqipërisë ku është folur për natyrën dhe për faktin se derivon është konsideruar si enigma e Evropës. Rubrika e mirënjohur e BBC Travel, Slow Commotion, ka zgjedhur Alpet shqiptare për të ftuar lexuesit të vizitojnë Shqipërinë, ku mund të ndihen të sigurt dhe të krijojnë miqësi të qëndrueshme me banorët vendas, të cilët janë ndër njerëzit më mikpritës. Duke ecur në për luginat e gjelbra dhe livadet të shpërndara nga lulet e egra në rrezet e diellit flakërues, me Alpet shqiptare të grira me armë zjarri që ngrihen lart, u godita nga largësia e plot e këtij peizazhi. Ndryshe nga vendpushimet më të njohura alpine të Evropës, nuk kishte hotele apo ascensor skish në horizont. Në vend të kësaj, mjedisi gjithëpërfshirës ngjalli një ndjenjë befasuese izolimi dhe nuk mund të mos ndjesha se kisha hyrë në një tokë sekrete në pjesën e pasme të garderobës që I kishte shmangur disi vëmendje së botës së jashtme, shkruhet në artikullin e gazetarit Peter Elia. E quajtur prej kohësh enigma e Evropës nga autorët e librave dhe guidat e udhëtimit, Shqipëria është ndoshta vendi më I keq kuptuar në Evropë. Për dekada, pak udhëtar dinin asgjë për plazhet e arta të Shqipërisë, malet e egra dhe rrënojat romake dhe otomane. Por në vitet që kur kombi ballkanik u hap me kujdes ndaj botës, ai ka tërhequr udhëtarët e ecur për të zbuluar një nga çorshët e fundit të egra dhe më pak të eksploruara të Evropës. Një nga projektet e tij më të guximshme në kujtimet e fundit është Majat e Ballkanit, një shteg rrethor që lidh Shqipërinë, Malin e Zi dhe Kosovën, përmes një sër shtigjeve që shtrihen në bjeshkët e Nemuna. Nëse Shqipëria është enigma e Evropës, ecja në këtë shteg më ndihmoi të kuptoja shumicën e pjesëve të saj. Duket se ky ishte shtet totalitar I cili dikur u përpoq kaq dëshpërimisht të mbante botën jashtë, po përdor turizmin si një mënyrë për të ftuar njerëzit brenda dhe për të mësuar atyre diçka se si një vend mund të shërohet dhe të ndryshojë, thuhet në mbyllje të artikullit të BBC nga gazetari Peter Elia.